Ditën e sotme, në kuvend po mbahet seanca parlamentare për 25 vjetorjen e gjykatës kushtetuese, ndryshe nga tri seancat e mëparshme. Këtë herë në parlament nuk ka patur tensione dhe pothuajse të gjithë deputetët janë të pranishëm në seancë. Kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla ka nisur seancën duke mbajtur një fjalim në foltore e duke u shprehur se parlamenti mbështet fuqimisht reformën në drejtësi, e cila u miratua në vitin 2016. Sistemi i drejtësisë kishte dhënë prova se nuk ishte i aftë vetë reformoi dhe t'i përgjigjej dinamikave të reja të zhvillimit të vendit. Reformimi i tij mund të bëhej vetëm nga jashtë sistemit. Kjo rezultoi e vetmja rrugë për të çliruar shoqërinë, zhvillimin, interesin publik dhe qytetarët nga një sistem drejtësie i padrejtë dhe i korruptuar. Këto rrethana dhe nevoja çuan në rishikimin e kushtetutës dhe ideimin e zbatimin e reformës në drejtësi. Në vitin 2016, kuvendi miratoi unanimisht ndryshimet kushtetuese që i hapën rrugë reformës në drejtësi dhe gjatë kësaj dekade ka mbështetur dhe po mbështet fuqimisht realizimin e kësaj reforme, tha Nikolla. Në kuvend për këtë seancë ishte dhe presidenti Bajram Begaj, i cili mbajti fjalën e tij në seancën parlamentare për rastin e 25 vjetorit të gjykatës kushtetuese. Begaj tha ndër të tjera se tashmë Shqipëria ka bërë hapa të dukshëm për reformën në drejtësi. Ne populli i Shqipërisë, krenar dhe të vetëdijshëm për historinë tonë, me përgjegjësi për të ardhmen 25 vite më parë, me referendum shprehëm vullnetin për të miratuar ligjet themeltare të shtetit. Kushtetuta e vitit 98 është preja aspiratave të popullit ton për një Shqipëri demokratike dhe europiane. Kjo kushtetut është edhe treguesi i profesionalizmit të lartë ekspertëve tan, të mbështeturit të ndihmuar nga partnerët ndërkombëtar, ku një rol të veçantë ka luajtur edhe Komisioni i Venecias. Ndër vite ky komision ka dhënë një kontribut të rëndësishëm për demokracinë dhe forcimin e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Opinionet e tij të vlefshme dhe këshillimet e vazhdueshme mbi parimet kushtetuese, balancat e pushtetit, pavarësia mbi gjyqësorin, zgjedhjet, drejtësia kushtetuese dhe mbrojtja e lirive themelore kanë qenë vendimtare. Shpallja e kushtetutës së parë pas rënies së diktaturës komuniste u bë në një ditë shumë të rëndësishme, më 28 nëntor, ditën e pavarësisë, duke hedhur themelet e shtetit të së drejtës dhe konsolidimin e demokracisë. Ishte jaone e përpjekjeve tona në shekuj për ndërtuar një shtet modern, tha presidenti Bajram Begaj. Kaosi i shkaktuar nga opozita në ditën kur do diskutoi projekt buxhetit 2024 ka gjetur pasqyrim të gjerë në mediat ndërkombëtare. Corriere della Sera, BBC, TRT shkruan se parlamentin shqiptar e ka përfshirë kaosi, pasi opozita ndezi tymuese e më pas zjarr në kuvend. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.